nësa të të dashën, fermer të nderuar. Mirë se erdhët në ditën e patatës organizuar nga Komuna Vështris, Ministria e Bujqësis dhe përkrahën nga Pestoha. Për ngritjen e kulturës në prodhimin dhe përpunimin e patatës, atë në kasi të veçantë, ja dhëroj këtë mirënjohje, përkësisht të kemë të dashtu edhe emblemin e komunës për këtë kontribut së të në drejtë Pestohës. I think that all my predecessors spoke about how successful and on this occasion I'd like to hand over this gratitude to me for his successful work and progress that he's made. Duke e hapë këtë manifestim tradicional të ashtë të komunës e Vështrisë. Since this is becoming a traditional event of the municipality of Vështri, just to say that the is a fact, I would like to mention a few facts which are quite important. Which is the true fact that this was a sort of a gift of God that has been given to the municipality of Vështri. E kam fjallën se komuna jonë është një komunë që ka tokë të bëllshme. I'm talking in this case about the land that is quite fertile in, in our entire municipality of Vështri. Hapsira të mira për kolosa. Very good pasture. Ka një sistem të ujitjes. It has a well-established irrigation system. Dhe ka fuqi punëtore të bashkë për punë. And sufficient labor on the level of the municipality. Janë pra këto vëndi të zotët të cilat mund të shvëzohen mirë në këtë shembull. These are like gifts of God that could be well utilized in our municipality. Në këtë shembull pra, në të cilën ka teknologji të bashkë për punimin e tokës. And also in this time when we have a sufficient technology for cultivating land. Fatbarsisht ka përvoja të bashkë të shtetin me traditë në bujqësi. Fortunately, we have a lot of experience from neighboring countries and other countries in agriculture. Që gjithashtu kemi një sistem të shkollimit të lartë që mund të ndihmojë ngritjen e kulturës për prodhimin dhe përpunim të kulturës bujqësore. And we also have a high level education system in Kosovo that could assist a lot in cultivation and in farming or agriculture. Dhe gjitha këto me të vërtet ndihmojnë që prodhimi i patatës të jetë në këtë nivel që kemë në komunën tonë. And all of these actually help quite a lot so that the quality of potato is on the highest level. Tani më dëshmuë se marrja me punimin profesional të tokës është një mundësi. Nowadays it has been proven that professional dealing with farming is positive. Që krijon përfitime të mira për një jetë më të mirë për gjithë ata që mirën me këtë punë. And creates a good income which is for a better living of a certain municipality, in this case our municipality. Jam i sigurt se shembulli më i mirë është rasti i prodhuesit dhe përpunuesit të patatës zoti Petri Kosumit, që unë shpesh e quaj Petri Pestolla se kështu nivet. Tashmë Pestolla nivet si prodhuesi më i fortë në Kosovë i patatës. I am sure that the best example would be Bedri Kizumi, whom I use and nowadays calling Bedri Pestoa, who is a like trademark for our region and our municipality. Në të vërtetë Bedri është model për të gjithë farmerë të fshatit të vet. In fact, Bedri should be used as a model or pattern for all of his fellow neighbors. Të komunës of a municipality. Dhe të gjithë farmerë tjerë të prodhimit patatës në Kosovë. And all other farmers producing potatoes in Kosovo. Është pra model për mënyrën e prodhimit patatës. So he's a model for the way of producing potato. Dhe teknologjinë dhe metodat bashkëkohore të cilat i përdor për prodhimin e saj. Including the technology and contemporary method that he uses in producing potato. Bedriu është edhe themelues edhe këtij manifestimi tradicional të ditës së patatës. Bedri was also an investor of this traditional day of potato day. Që gjithë së sillën me përqimin e ti dhe me vendim në kuvendit të komunës të tani me është bërë tradicional. Which certainly by the decision and by the desire of the town hall has nowadays become a traditional day.
dhe një cilin targëm dhe tjetë në vazhdimësi në patronatën e komunës. And in the future it will be always be under patronage of the municipality of Ushtri. Manifestimet të mëhershme, si dhe këj sot, i bën farmerët tanë të prodhimit të patates më të njohur për botën e biznesit. Earlier manifestations and same as this one of today make potato producers known only not only in Kosovo but outside of it as well. Por gjithsesi është një ditë feste për ta. But certainly it is a feast for them. Por është ditë feste edhe për të gjithë buqët e komunës që mirën në prodhim në kultura tjera bashkëtorë. As well as for other farmers producing other crops other than potato. Të them, nështë ta me pak jo me dështi, po kjo është një ditë krenarie për gjithë komunën tonë. I may not be modest in this case, but I think that this is a day of proud for the Ushtri municipality. Këtë vit në Ushtri janë mbjellur 2000 hektar tokë me patate. This year in Ushtri municipality are planted with potatoes some 2000 hectares. Nga rrëth 5000 hektar sa janë mbjellur në gjithë Kosovë. And some 5 hectares were planted in the entire Kosovo. Vetëm në Pëstov janë mbjell 1000 hektar me patate. Only in Pëstov we have 1000 hectares planted with potato. Mendoj që është dëshmi mjaftueshme pse po bëhet ky manifestim pikërisht në Pëstov. And I deem that it's more than reasonable why are we having this event organizing here in Pëstov. Këtë vit përkundër mbjelljes në sasi të mjaftueshme të tokës me patate, me punës e ujitjes në mijë të tokës. This year, despite of the sufficient fields planted with potato and the irrigation system that we used, për shkak të temperaturës të larta, nuk pritën rendimentet e mira. Due to quite high temperatures, we are not expecting to have high yield. Por gjithsesi mundi bëjmë dhe i farmerëve të shpagurë. Nevertheless, the work of farmers will be well paid. Angazhimet e komunës për zhërimin e sistemit të ujitjes dhe subvencionimin e bujëve nuk ka munguar të kalurën dhe nuk të mungojnë edhe të tarën. The commitment of the municipality to expand the irrigation system did not miss in the future and won't be missing in the... and did not miss it possible, will not be missing in the future as well. Besoj që Zoti Stavelesi në fjalën e vet, me që është ministër bujqësisë dhe është më afër i njoftuar të flet për angazhimet dhe për krahin që i bën qeveria Kosovës, jo vetëm për bujqësinë e patates, por edhe për bujqësinë tjetër. I believe that Mrs. Stavelesi, who is the Minister of Agriculture, Forestry and Rural Development, will be more capable to give more facts for the help and assistance that is being provided for the farmers Kosovo-wide. Once more, I'd like to thank all of you for participating in this event, which is a quite festive one and quite good one for our municipality. Thank you very much.